zonat ku jetojnë shqiptarët në Serbi, Preshevë ka shpallur gjendjen e jashtëzakonshme, për shkak të numrit të shtuar të rasteve pozitive dhe me vdekje, kryetari Preshevës dhe drejtori i shtëpisë së shëndetit janë me Covid, nën kryetari Armand Aliu sqaron gjendjen. Numri i infektuarve sikur është shumë i lartë, ka edhe raste që kanë përfunduar me fatalitet, edhe komuna Preshevës ka mungesë të spitalit. Janë mbi 20 persona me gjendje të rënduar shëndetësore që po kurohen në spitalet që nuk janë edhe shumë afër Preshevës. Qeveria serbe ka futur në fuqi disa kufizime të reja dhe ka dhënë afat deri me 1 dhjetor për të marrë masën e fundit të mbylljes dhe kufizimit të lirisë së lëvizjes. Nuk do të presim dhjetorin për masa shtesë nëse nuk ka rezultate. Natyrisht ne duhet të presim 4-5 ditë pasi rezultatet nuk shihen me njëherë. Jo vetëm në Preshevë, por në tërë Serbinë, qindra njerëz janë në gjendje kritike. Idrosefer, TV Klan, Beograd.